Një lajmë në fakt që tronditi, jo pak, Macedoninë e Veriut, jo vetëm, vrasja e 14 vjeçares në Shkup në mesin e të dyshuarve është edhe baba i saj. Të tjera detaje janë bërë publike nga rrëmbimi dhe vrasja e 14 vjeçares. Policia dhe prokuroria maqedonase njoftuan për arrestimin e tre personave të dyshuar për vrasjen e 14 vjeçares Vanja Gjurgjevska nga Shkupi. Vanja Gjurgjevska, 14 vjeçë, ishte zhdukur me 27 nëntor pas daljes nga shtëpia për të shkuar në shkollë. Lidhur me rastin, janë të dyshuar 5 persona e për 3 prej tyre është caktuar masa e paraburgimit. Njëri ndodhet në Arrati, jashtë vendin, ndërsa personi 5, babai i vajzës së mitur, është arrestuar dhe është marrë në pyetje e po ndërmerren masat të tjera nga ana e prokurisë publike. Organizatori kryesor dhe autori i aktit pasi vrau vajzën me pistolet është Arrati Sorka, deklaruar ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski. Ai ka thënë se policia do të bëjë gjithçka të mundur për nxjerrjen para drejtësisë të autorit kryesor të krimit. Fjala është për personin me iniciale LP nga Shkupi, i njohur si drejtuesi lëvizjes e treta. Oliver Spasovski bëri të ditur se motivi vrasjes ishte përfitimi material nga ëma e vajzës 14 vjeçare dhe se në këtë rast është i përfshirë babai i vajzës, i cili është shprehur Spasovski ka informuar anëtarët e tjerë për kohën kur ka dalë vajza nga shtëpia dhe lëvizjet e saj drejt shkollës. Për këtë ngjarje që ka tronditur opinionin në Maqedoninë e Veriut, prokurori publik tha se do të ketë dënime të rrepta bazuar në kodin penal në Maqedoninë e Veriut. Motivi është përfitimi, por kur bëhet gjatë rrëmbimit atëherë motivi është vrasje e pastër, vrasje e të miturës, por dhe motive të tilla parashikojnë dënimet më të rënda, ka thënë prokurori Bubevski. Tre pikat kyçe të arratisjes së të dyshuarit për vrasjen e 14 vjeçares janë fillimisht Beogradi e më pas Bullgaria. E dyshohet se vrasësi aktualisht fshihet në Stamboll. Autori i vrasjes dyshohet se është Ljupko Palevski Palço, i cili u arratisë në Beograd pas rëmbimit dhe vrasjes e 14 vjeçares. Avokati i tij ka treguar se ja kishte përmendur Stambollin si lokacion të mundshëm pas kryeqytetit të Serbisë. Palevski ka një parti pro-ruse të krahut të djathtë në Maqedoni, ishte i angazhuar në ndërtime e kishte një urdhër arresti ndërkombëtar nga Kroacia për të. Ai gjithashtu kishte edhe podcastin e tij. 14 vjeçaria u zhduk me 27 nëntor rreth orës 7:30 rrugës për në shkollë. Trupi i saj është gjetur në një fshat në periferi të Shkupit dhe besohet se është vrarë në të njëjtën ditë kur është zhdukur. Po kështu mendohet se rrëmbyesit e kanë rrëmbyer në hyrje të pallatit ku ajo jetonte.